Sonte do të flasim për një temë që besoj që çdo njeri prej neve do të hyjë në jetën e tij, do të ndihmoj në personalitetin e tij. Ligjërata sonte titullohet me titullin Kujdesi për ndjenjat. Kjo ligjërat ndërtohet mbi 7 pika kryesore. Pika e parë prej parimeve të fesë islame është kujdesi që të mos lëndohen ndjenjat e të tjerëve. Pika e dytë, shariati islam nxit dhe inkurajon drejt këtij virtyti, që të mos i lëndojmë ndjenjat e të tjerëve, të kemi konsiderat për ndjenjat e të tjerëve. Pika e tretë, shembuj nga shëmbulltyra ynë Muhamedi alayhis salam, i cili ishte shumë i kujdesshëm përballë ndjenjave të të tjerëve. Pika e katërt, të mos i lëndojmë ndjenjat e njerëzve të handikepuar. Pika e pestë, në momentet e pakëndshme duhet të veprojmë gjithmonë me parimin të kujdesemi për ndjenjat e të tjerëve. Pika e gjashtë, duhet patjetër të kemi konsiderat për ndjenjat e personave të caktuar. Dhe pika e shtatë është se duhet jemi të matur kur i mësojmë të tjerët rregullat fetare, nga se edhe kjo është një moment ku mundem t'i lëndojmë ndjenjat e të tjerëve kur dikënd dëshiron me mësu. Kur dikuj dëshiron me mësu një parim apo një rregull fetare, mundesh me e lëndu, duke dashur ti me mësu e lëndon. Këto janë ato 7 pikat mbi të cilat ndërtohet kjo ligjërat që kemi përgatitur sonte për ju. Po fillojmë me lejen e Allahut me pikën e parë. Prej parimeve të fesë tonë është që të mos i lëndojmë ndjenjat e të tjerëve. Allahu i madhreshëm në Kur'anin famlart, në kaptinën Bekare ajetin 83 thot: "Wa qulu lin-nasi husna." Allahu i madhreshëm na porosit në surën Bekare ajeti 83 thot: "Wa qulu lin-nasi husna." Dhe ju njerëzve drejtohuni me fjalë të mira. Me njerëzit flisni me fjalë të mira. Në një ajet tjetër Allahu i madhreshëm thot: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan." O Muhammed, thuaju ti robëve të mi, porositit i ata, që ata le ta thojnë më të mirën. Këto dy ajete, nëse do të ndalemi kalimthi, të bëjmë një analizë dhe t'i komentojmë këto dy ajete, mësimin e parë që e nxjerrim për këtyre dy ajeteve është se nëpërmjet këtyre ajeteve ne kuptojmë se njeriu është qenie sociale. Njeriu e ndan botën me të tjerët. Njeriu nuk jeton i izoluar prej botës të cilën e rrethon. Njeriu patjetër e ndan botën me familjarët e tij, me të afërmit e tij, me kujshit e tij, me kolegët e tij ku punon, me njerëzit ku jeton e kështu me radhë. Derisa njeriu është qenie sociale dhe e ndan botën me të tjerët, dhe njeriu është një qenie që vazhdimisht ka nevojë me komuniku me tjetrin apo me të tjerët, atëra Allahu na ka porosit: "Wa qulu lin-nasi husna." Njerëzve drejtojuni, komunikoni me ta me fjalë të mira, me njerëzit në përgjithësi. Dhe ky parim është i përgjithshëm përballë njerëzve, s'është më rëndësi a janë të besimit islam, a nuk janë të besimit islam, a janë që i takojnë kombit tënd, a e flasin gjuhën tënde apo nuk e flasin. Kjo është një thirrje dhe është një parim i përgjithshëm. Ky është një kod i përgjithshëm islam. "Wa qulu lin-nasi husna." Me njerëzit kur komunikoni me fjalë të mira. Ajeti tjetër Allahu i thot pejgamberit alayhis salam: "Wa qul lil-ibadi." Dhe ti drejtoju robëve të mi që ata le ta thojnë më të mirën, le të zgjedhin fjalët më të mirat, le të jenë të kujdesshëm në komunikimin e tyre. Do të thotë, prej parimeve madhore të fesë tonë
prej objektivave të fesë tonë është që të mos i lëndojmë të tjerët, të kemi kujdes për ndjenjat e të tjerëve. Unë do të marrë një shembull tjetër prej Kur'anit, dhe tash ky shembulli i dytë prej Kur'anit famlart është shembull halama i qartë. Është shembull ma direkt. Është një shembull praktik që Kur'ani na mëson, na edukon se si duhet jemi të kujdesshëm kur flasim me të tjerët. Si duhet jemi të kujdesshëm përballë ndjenjave të tjerëve. Ti kemi në konsiderat ndjenjat e të tjerëve. Do të marrim shembull një tregim kuranor, për të cilin tregim Allahu në Kur'anin famlar ka thonë është tregimi dhe rrëfimi më i bukur në Kur'an. Cili është ky tregim për ju pyes? Surën Yusuf. Ahsanul qasasi bima auha ilejk. Allahu thot tregimin në fillim krejt në ato ajetet e para ku hapet surja Yusuf, Allahu te baraka wa taala i thot Muhamedit alayhis salam në këtë rast, po pse jo, kjo është porosi për mbar ummetin e tij, ne ty do ta rrethejmë, do ta tregojmë tregimin më të bukur. Dhe pikërisht në këtë rrëfimin më të bukur të Kur'anit, Allah azza wa jall na edukon nëpërmjet edukatës Jusufit alayhis salam se si duhet të kemi kujdes dhe të kemi konsiderat për ndjenjat e të tjerëve. Dhe ne edhim prej tregimit të Kur'anit në përsa momentet të vështira ka kalu Jusufi alayhis salam. Ne i kemi parasysh peripetit dhe etapat në të cilat ka kalu momentet të vështira Jusufi alayhis salam. Do t'i analizojmë 3 momente prej jetës Jusufit alayhis salam. Si Jusufi ka qenë i kujdesshëm dhe nuk i ka lëndu vëllezërit e tij, e që vëllezërit e tij kanë qenë aktorë kryesor. Vëllezërit e tij kanë qenë shkaktar kryesor që Jusufi është ballafaqu me shumë vujtje që i ka përjetu gjatë jetës së tij. Vllazërit e tij kanë shkaktuar këto vujtje Jusufit alayhis salam. Momenti i parë kur është taku Jusufi alayhis salam me vëllezërit e tij, dhe ju e dini se në fillim vëllezërit e tij kur kanë ardhur prej Palestinës në Egjipt me kërku ushqim, ata nuk e kanë njoftë Jusufin dhe nuk e kanë ditë se ai është vëllavi i tyre. Pastaj Jusufi alayhis salam mas disa takimeve kur ata kanë kuptuar që ky qenë ka vëllavi i tyre dhe ky e pas ka marrë një pozitë shumë të madhe, njëri në pushtetin e asaj kohë në Egjipt, Jusufi alayhis salam dëshiron vëllezërve të tyre me u kujtu disa momente jo të këndshme. Mirë po, nuk i lëndon. Ata ishin të cilët e kishin vendosur me mbyt. Po për një moment, thonë s'po e mbysim, po du mi u lidh me ngjarjen, po e përsëriti shkurtimisht, po njëri thot, po e gjujmë bunar. Nëse dek mirë, nashta pështon, nashta. Pastaj, edhe kur vin ata kalimtarët e rastit, e nxjerrin prej bunarit, këta prap e nxojnë. Dhe tash thojnë, do na me shit. Këta janë ata të cilët e kanë shit. Dhe këtu momenti i parë që për ne është shëmbulltyr, shembull, çu duhet të jemi të kujdesshëm e të mos i lëndojmë ndjenjat e të tjerëve, edhe nëse ata neve ndonjëherë na kanë bën ndonjë të keqe, ndonjë çeder. Që parimi që me qenë i kujdesshëm dhe mos me i lëndu ndjenjat e të tjerëve është parimi i përgjithshëm. Po ky parim vlen edhe përballë armiqve. Ky parim vlen edhe përballë atyre që ty të kanë hinë hak. Dhe që shiqoni Jusufi alayhis salam dëm me tregu kur Allahu e ka shpëtu dhe i ka bo sebepçar atë karavan të tregtarëve ku kanë kalu ka bunare e kanë nxirr. Jusufi thot idh akhrajani min as-sijni, thot dhe kur Allahu bëri që unë
të nxjerrën prej burgut, nuk thot prej bunarit. Se me pas thon ulemaja, dietarët islam thon, me pas thon Jusufi kur mu më nxjerrën prej bunarit, kush kish më u lëndu këtu? Që ata që e kanë gjujt në bunar, e kush jon ata që e kanë gjujt në bunar? Vllazit e tina. Nuk dashti Jusufi me i bo ata mundi keq, me au kujtu një të keqe dhe një krim që ata e këshin bo e këshin haru. Për ndryshe Jusufi a.s. a kishte me e thonë të vërtetën, po të thonë të kur mu më nxirën pe i bunarit, ata me të vërtetë e kanë gjytë në bunar. Mirë, për Jusufi nuk dashti me i lëndu ndjenjat, dhe ata me i bo me e kujtu atë moment shumë të vështirë. Po tha kur më nxirën pe i burgit, sikur se e vjedhi një pjesë të kohës. Nuk dashti me përmend që më kanë gjytë në bunar. Allah o të regon se e ka pas për qëllim bunarin. Momenti i dytë, kur e morën vesh vllazit e tina se kanë ardhur te vllavit tyne, që këshin dasht me mbyte, këshin gjytë në bunare, e këshin qitë në pazar me shite, kretë këta ishin shkaktar të vujtjeve. Tash Jusufi a.s. mos me e drejtu gishtin direkt këta, edhe mi u thonë, ju jeni që ata që mi kini bo krejt këto të zeza. Jusufi a.s. prap, momenti i dytë, e zgjedhi një gjuhë, mos me i lëndu ata, mos me i bo ata mundi keq, dhe tha, min badi an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati, ajeti 100. Thot shejtani ish ai i cili më kish prek mua dhe vllazit e mije, na kish qit pe rrugës drejt. Jusufi a.s. absolut ky ishte viktima, ishte i pafajshëm. Mirë po, me thonë vesh juve shejtani ju ka prek, lëndohen, e shtini edhe vetën. Ani pse ky ishte i pafajshëm, e shtini edhe vetën në mesin e të këshive në këtë rast. Dhe momenti i tretë, kur erdhen vllazit e Jusufit a.s. me lyp ushqim te Jusufi, Jusufi a.s. nuk dashti ata me në nqmu, mi e thonë, ha, apo shesi jo halli juve, mu qka më keni bo, sot juve po ju kërcënon fukarallëku e varfria, jeni bo miftash për mu. Muslimoni nuk lejon që pjesë e personalitetit e ti, Islami feja jon, neve na jep një edukat. Cilën edukat? Ti nuk duhesh me prit me thonë, hajtë se vjen capi të kasapi, hajtë se, kadal. Vjen një farë zemani që ti kimu mu ullë mu e kimu poshtnu, që aty të presune. Këta edhen me lyp buk, dopt. Jusufi a.s. smujti mi ju thonë, që ka tha, Allah ka regjistru fjallën e tina, wa jaa bikum min al-badwi, ju erdhet dhe në sens ata i solli prej Palestinës me i cokat në Egjipt dyrt kush, varfria. Jusufi tha, keni arë pe i shkretines larg, pe vjen marë mi thonë juve, ju si shitarët kur bre ma cokat derin mu, po s'po keni qka me hongër, a pe vjen marë Jusufit, se nuk don me i lëndu, ani pëse këta ishin armist e ti. Për ato vëllazër, këto 3 momente janë shembuj praktik prej Kur'anit famlart, që Kur'ani praktikisht neve na jap një kod të etikës, na mëson si duhet me i pas konsiderat ndjenjat e të tjerëve dhe të mos sillemi ne apo të mos flasim ne fjalë të atilla që dikush mundet më u bë më ndi keq. Pika e dytë e ligjëratës tonë. Shariati, Kurani dhe Sunneti Muhamedit a.s. inkurajojnë nxitin drejt këtij virtyti. Cilit virtyt? Me qeni kujdesshëm, mos me i lëndu ndjenjat e të tjerëve. Ajetet që i përmendëm, pa dyshim janë prej shariatit që nënkupton nxitje, mirë po ne prap do të ndalemi edhe pak që të jemi sa më të fuqishëm përballë këtij virtyti. Çdo njeri prej neve duhet me bo përpjekje me stolis dhe me zbukuru karakterin e tij me këtë virtyt. Për shkak se çdo njeri prej neve ballafaqohet me të tjerët. Për ato do prej neve janë të ngutshëm, Zoti na fal. Jemi të ngutshëm në fjalët tona, në veprimet tona, në sjelljet tona. Nuk e kemi gojle apo i ofendojmë të tjerët. Nuk e kemi gojle si i bojmë të tjerët të ndihen. Subhanallah, mi a lëndu dikuj i zemrën, mi a lëndu dikuj ndjenjat,
Allahu dhul xhelal, këtë Allah është e rond. Sikurse që Allah t'jep shpërblim të madh me ja gëzu dikuj zemrën. Nuk ka sadak më të madhe se sa dikon me e bë të gëzushëm. Dikuj me ja kthy disponimin. Dikuj me ja kthy buzëqeshjen të cilit i ka humbur buzëqeshja. Sikurse që është shumë e rëndë të Allahu, dikuj me ja lëndu ndjenjat. Vëzër, në kohën në të cilën ne jetojmë, kjo vlerë për të cilën ne sot po flasim, po e marrim një ligjërat, në kohën në të cilën sot ne jetojmë, njerëzit nuk dojnë me e qa kokën për këtë vlerë. Se sigur se koha në të cilët ne jetojmë, në ka bo egoista. Në ka bo shumë egoista. Në ka bo mos me e qa kokën për askon. Sikur se njerëzit lirin e kanë kuptu ma shumë se sa që duhet dhe abuzojnë pikrisht me lirin. Dhe nuk po du me dalë për temës mirë, po du vetëm me marrë një shembull shumë të keq që na ka prek të gjithë neve dhe jemi të mërzitum që ka ndodhi para 2 ditëve në Shqipëri të vëllezërit ton me ata njerëz që e kanë keq kuptu lirin dhe në emër të liris ata si abuzojnë. Dikush pas ka drejt me të rrety, e me të shajt, e me të gjujt me gur, e me qadrë me të hi, e me hi edhe me i abuzuj institucionet, e me e prish rendin, sa që dul njoni i pa ndërgjegjshëm, totalisht intelektual për fatkes. Dhe ndek 3 njerëz apo 13.000 me dek se kom gajle, s'ka gajle, edhe 13.000 le desin. Veç unë e le ta marë pushtetin. Audhu billahi minash shaitanir rajim. Mu në ato momente më kujtu thanja e Omerit radiallahu anhu për balë këti bashibuzukut, për balë këti njerit pandershëm. Hazreti Omeri një dit para Qabës i tha Qabës: oj Qabe, e madhnushme je, po një pik gjak muslimani ka vlerë të Allahu ma shumë se sa ty me të rëzu guri për guri e me të shkatru. Ja Allah, ja Rab, apo e shini islami jon sa e vlerëson jetën e individit, jetën e shtetarit, islami jon, feja jon. Një pik gjaku muslimani modern pa të drejt, të Allahu është me rëndë se sa me shku me rëzu Qabën. E ju e dini Qabja çfarë madhnie e ka. E ai palaço, ai pa ndershëm se këtë 13.000 veta me dek s'ka gajle. Më rëndësi është me marrë na pushtetin. La haule wa la quwata illa billah. Për ato vëllezër, ne do të bëjmë përpjekje, kjo është ekskluzivisht për ju. Nga se ju jeni ata të cilët bëni përpjekje vazhdimisht me ungjit dhe me ngrit gradave të devotshmërisë. Ju jeni ata të cilët vazhdimisht bëni përpjekje me fisnikru shpirtin e juj. Dhe shpirti fisnikrohet me ibadet, me devotshmëri. Për ata kemi nevojë për këtë virtyt lartë. E që në kohën tonë kjo virtyt dhe kjo vlerë është luks. Nëse e shiqojmë praktikisht gjendjen aktuale në kohën në të cilën jetojmë, për këtë virtyt dhe këtë vlerë që ne po flasim, kjo është një luks i madh. Është një luks i madh se ne po kërkojmë me instalu në karakterin ton një mekanizëm që me i pas konsiderat ndjenjat e të tjerëve, mos me i lëndu të tjerët. Shariati nxit, shariati bën thirrje me respektu këtë virtyt. Po i marë një 2-3 shembuj prej shariatit ton që nuk duhet t'i lëndojmë ndjenjat e të tjerëve. Shembulli i parë është hadithin të cilin e transmeton Imam Buhariu, thot pejgamberi alayhis salam: idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnan dun ath-thalith hatta takhtalitu bin-nasi min ajli annahu yuhzinuhu. Çfarë çfarë fjale e madhe pejgamberit alayhis salam. Thot Rasulullah alayhis salam: kur jeni 3 persona, 3 shok, 3 njerëz të nejtë të pi kafe, fjala vjen, kur jeni 3 persona, mos të ndahen 2 veta me fal, 2 veta, e me lon këtë tretin anash, se kjo e brengos. Ky treti i cili ka mbet tash time out, e kanë lënë anash, këta 2 po flasin, ky treti brengoset, se i vjen shejtani e i bën cytje dhe për ty po flasin diçka.
Apo e shihni çfarë kodi etik e kemi ne muslimanët? Ne po flasim vlera këtu, kjo është qytetari. Kjo është qytetari. Qytetari e vërtet. Vlera. Kjo feja jon. Se do ne jemi mësu, do veç në akuzojnë terrorista. Këta s'din gjok, këta din veç me mshel gratë. Këta s'din gjok, këta din me mbyt. Këta din me qitë bombe. Ja, qërë një fejnë tonë. Shiqojni moralin e fejnë tonë. Të njerëz jonë. Sa shmënëncia jonë shok, a nuk jonë shok. Pejgamberi thot, kur jeni 3 persona, 2 vetë mos të ndahen, ose me folë vesh e vesh, e ky i treti me mbet tash në situatë pa këndshme. Pse? Se lëndohen ndjenjat e ti. Hatta të khtëlitu, deri sa të bëheni ma shumë. E kur jonë 10 veta, pse 2 veta dahen edhe folin, s'ka gajle. Jonë 5 veta. Do me thonë, kur nuk do të melon një njeri vetën, që mundet me thonë valla këta dytë. Jonë 4 veta, s'ka 2 veta kanë nevojë me folë diçka, kanë nevojë dikush me i lyp diçka, ka gjëra intime, s'është problem. Mirë, po një njeri me mbet vetëm dhe mu anashkalu, automatikisht është lëndu ky njeri, është lëndu. E ke lëndu. Tash ky është i brengosur se ky s'din, jam ul po pi kafe me do njerëz, e këta njerëz mu më kanë lënonash. Dhe ky është morali islam. Këtu kanë thonë ulemaja dietarët islam, kur e kanë analizu dhe kur e kanë komentu këtë hadith, dietarët islam kanë thonë, ky hadith është ndales edhe kur në prezencën e 3 njerëzve, 2 njerëz flasin me një gjuhë huaj që i treti se kupton. Fjala vjen janë 2 hoxhallar dhe Mejzini zin arabisht, ta 2 hoxhallar folin arabisht. Kjo është ndaluar për këta 2 hoxhallar. Se ai Mejzini thotë valla për mua po folin. Ha? Po folin. Ose 2 hoxhallar dhe një xhamat, ata folin arabisht diçka ndërmjet veti. Nuk bën më u lëndu. Domthon edhe nëse ti e ke zgjedh një formë me komuniku me atë shoqin tënd, e ky i treti nuk e kupton atë gjuhë, kjo është ndaluar me hadith. Për shkak se e ke lëndu, edhe e bën ato më undi keq, se mundet me i ardh shejtani dhe me i thon këta valla për ty po folin. Po dojnë me ta punu ty. Një shembull tjetër. Është një hadith tjetër. Hadith që flet për vlerat morale të islamit ton. Thot pejgamberi alayhis salam: La yaqumu ar-rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi. Hadithi vërtet prap Imam Buhariu, çfarë hadithi i madh. Thot pejgamberi sa ndalon, thot mos të ndodh që dikush, një burr, me e çu një burr tjetër prej vendit, e ky më ul në vend tina. Pse? Se unë jam ma intelektual se ti. Pse? Se unë jam ma i meqem se ti. Pse? Se unë jam ma autoritet se ti. Për shembull, unë jam hiq tash këtu në një sobë, një mezhlis, këtu janë 15 njerëz. Unë do të thonë çfarë çama vendin tim. Pse unë jam ministër, a? Pse unë jam kryetara, pse unë ku e di unë? Pejgamberi thotë, jo, se njerëzit nënçmohen kur i thon ti çama vendin ti, ti se ki vendin këtu, shko te dera ti aty. Unë do të mul këtu. Ti e ke nënçmu, e ke lëndu. Pejgamberi tha, "Walakin ifsahu." Nuk ka nevojë dikush më thon çama vendin. Po pejgamberi tha, "Shlirohuni, bëni vend një vllaf që ka ardh." Por ata pejgamberi sa kur ka hin mezhlis, është ul aty ku ka gjet vend. E tash këto nuk do të më kuptu këto bukfalisht, se njerëzit të cilët kanë vlerë dhe janë autoritativ, feja jon kërkon për neve me indiru. Mirë po jo me nënçmu një njeri, jo me dhon qofti se ki vendin. Sikur hoxha këtu del imam, edhe po vjen një njeri, a njeri ku me dit pse, këtu 10 safa, hajde, qof e safin ti, qof. Pse? Pse e mja lëshu ati safin? Ha, kemi pas kësi praktika të gabume, edhe në gjamia kanar. Hajde se i ka 100 kila dukat, që tu hajde. Ja, zban, njerëzit janë të barabart, njerëzit nuk do të me i lëndu, njerëzit nuk do të me i fy, njerëzit nuk do të me i ofendu, se kjo është morali ynë islam. Por ato ka thënë pejgamberi alayhis salam, për mos me lon keq kuptime dikush me pas në kuptim të gabum për këtë hadith, po përmendim një hadith tjetër për me plotsu këto, ka thënë pejgamberi alayhis salam, "Wa idha qama ahadukum min majlisihi thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqun bihi." Do të nëse një njeri ka qenë në një takim, në një mezhlis, në një dhomë, ulum, është çu, mas pak kohë është kthy, ai ka drejt më ul në vendin e tij na prap. Nëse edhe dikush ja ka nxon, ti ke drejt më thu çau shumë vendin. Fjala vjen je dal me ndru avdesin. Mirë po,
Ti e shku e ke fal dreken, edhe e ke lon jaknën tonë këtu në saf parë, sa në zetë, e shku ke shetit poshtë e naltë, e kur vjen i qindi, qofë shumë me vendin. Këtë ty s'takon. Mirë, po nëse ke dalë veç me prish abdesin për 5 minuta, edhe Allah thonë, ma bon halal, feja t'jep drejtët, kjo vend jem shumë. Mirë, po ti e dalë, ke pi kafe, ke hongër buk, ke haruni, sad, shumë vendin, u kripun atësh. Mirë, po nëse ke dalë për një arsy me prish abdes, ose kujdi une, je këty shpejt, ti ke drejt me lyp vendin tënd prapë së është e drejt e jotja, to e jonë ato etikat islame. Një shembull tjetër, shembulli që shariati nxit dhe inkurajon drejt këtij virtyti të mos i lëndojmë ndjerat e tjerëve, është pikërisht hadithi i pejgamberit i njohur për të gjithë ju, ku pejgamberi thot: "Leysa minna man lam yuqir kabirana." Nuk është prej muslimanëve ai që nuk i respekton të vjetrit. Edhe ky hadith është një thirrje që të mos lëndohet i vjetri. Një njeri i vjetër, i cili ka hyrë në moshë të shtyme, i cili nuk i punon shëndeti, i cili ka probleme të ndryshme me shëndet, ndoshta edhe shoqëria ikin prej tij, ndoshta është edhe i tepërt për fatkeq në familjen e tij, se koha jonë është shumë e keqe. Ti hin gjunat e Allahu me lënduat plak. Respektoje, nderoje, plaku e don një fjalë të mirë. Plaku e pret një sjellje të mirë. Por ato pejgamberi alayhis salam thonë, nuk është prej muslimanëve ai që nuk e respekton të vjetrit. Vallai ka njerë një fjalë e mirë, një përkrahje, një mbështetje, një plaki, ka një vlerë ma shumë se sa më jep 100 euro. Se ai ka nevojë për përkrahje. Plaki, a keni ka njerë thonë, plaki po bëhet si fëmia. Plaku u plak, po ndoshta me sjelljet e tij bën sjellje sikur një fëmijë, i cili preket me hak e po hak, i cili lakmon. Hej, thot më pakon zemonin e juj në mërnu. Hej, më pakonën e irin, qëtë kohën e juj. Për ata, pejgamberi a.s. ka pas konsiderat tjesh zakonshme për njerëzit e më shumë që munden mu lëndu shumë shpejt, shumë let. Për ata pejgamberi e ka ngrit zërin e ti fuqishëm, ka thonë, nuk është prej muslimanëve ai i cili nuk i respekton të vjetrit. Sa që ka thonë pejgamberi alisam, dhe kjo shembull i fundit për me kalun pikën e tretë, thot kur janë të barabart muslimant dhe nuk dihet kon kuj mi jep për parësi me dal imam, janë dy njerëz ose 3 njerëz, Kur'an din njësoj të gjithë, janë në islam të barabart, në sunete, në rregulla krejt, pejgamberi thot duhet më kon gjithmonë një kriter që del gjithmonë njëri fitimtar. Atë thot pejgamberi, më i vjetri prej tyre le del imam. Më i vjetri prej tyre le del imam. Nëse janë të barabartë në leximin e Kuranit, në njohjen e rregullave, më i vjetri ka përparësi. Pika e tretë e kësaj ligjërate është se do të sillim shembuj nga shëmbulltyra jon Muhamedi alayhis salam, i cili ishte shumë i kujdesshëm përballë ndjenjave të tjerëve. Allahu akbar. Wallahi o vëllazër, nuk do të na mjaftonte një vit, po pse jo edhe më shumë se sa një vit, nëse dojmë me analizu personalitetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, se sa i kujdesshëm ka qenë ai për të tjerët. Nuk ka ndodhur Muhamedi alayhis salam me lëndu dikon. Thot Enesi radiallahu anhu, Enes ibn Maliki, thot kam qenë shërbëtor i Rasulullahit alayhis salam 10 vite në shtëpinë e tij. Shërbëtor në shtëpinë e tij, e ka pa shumë afër jetën e tij private. Thot për 10 vjet sa kam qenë shërbëtor në shtëpinë e tij, nuk ka ndodhur asnjëherë e vetme me më thonë pse ke bo që të punë, ose pse se ke bo që të punë. Shërbëtor ka pas. Shërbëtorin ke drejt edhe me e qortu, edhe me e dënu. 10 vite kontakt, 10 vite ka jetu me to, 10 vite pejgamberi alayhis salam sigurisht se ka pas me mija kërkesa. Thot po 10 vjet s'ka ndodhur me më thonë pse e ke bo ose pse se ke bo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njëri shumë i kujdesshëm, i matur, mos me ofendu dhe mos me e bo kërkon mundi keq. Po marrim disa shembuj. Një shembull i cili në shëqimin e parë na jep me kuptu se një njeri
është lëndu prej pejgamberit alayhis salam. Këtë ngjarje e përmend Imam Buhariu, Muslimi dhe të tjerët. Pejgamberi alayhis salam ka qenë me ihrama, i ka vesh ihramat, ato dy qashafat e bardhë që veshen për haxhillok, edhe një sahabe ka dalë në peshkim, edhe ja ka ofru një peshk pejgamberit alayhis salam. Ose ka një transmetim tjetër, ka qenë në gjyeti, i ka ofru diçka ushqim. Pejgamberi alayhis salam e ka refuzu. Kur nuk e ka pranu pejgamberi alayhis salam këtë dhurat ushqim që ja ka ofru ky sahabi, ai njeri o prek më një herë, është ofenduar, lëndu. Pejgamberi alayhis salam kur e ka pasë se ky u prek, u lëndu ndjenjat e tij, pejgamberi alayhis salam tha: "Inna lam naradhu alayka illa ana hurum." Thot, na ty nuk ta kemi refuzu këtë dhurat vetëm për arsye se unë jam në ihrama. E rregullat fetare, sikur na mëson pejgamberi alayhis salam, është që kur je në ihram, as nuk guxon me u marr me gjueti, po edhe ai që ka bëu gjueti ti nuk guxon me hongër çatsen, sa je në ihrama. Edhe thot, kjo sebepi pse unë nuk pe pranoj këtë ushqim. Domethënë, automatikisht kur për një moment është kriju një situatë se ndjenjat e këtij sahabës po dojnë mu lëndu, pejgamberi ka thonë, arsia pse nuk muj me pranu këtë ushqim është se ne jemi në ihrama. Një moment tjetër, nga shembulli i pejgamberit alayhis salam, të cilin shembull e ka përmend Allahu në Kur'an në surën Ahzab. Pejgamberit alayhis salam kur i kanë ardhur musafir, ose ka ftu pejgamberin alayhis salam, e kjo ngjarje është kur është martu pejgamberi alayhis salam, ka thirr ndasëm njerëz. Njerëzit kur janë ardhur musafir te pejgamberi kanë pas dëshirë me ndajt shumë te ai. E ata dëshira me ndajt sa më shumë me pejgamberin, në konak të pejgamberit, e ata nuk e kanë ditë që janë të ngushtu pejgamberin alayhis salam. E pejgamberi ka pas nevojë edhe për privatësi, ka qenë njeri familjar, ka pas nevojë me pushu. Po i ka ardhur marrë pejgamberi më thonë atyne, ej, hongret buken po, tatlijat e hongret po, pitet kafe, jalla, bismillah, u kripuna, mo që pëtan ti mo këtu, so. Njerëzit kanë nevojë, pejgamberit ka në bare. Allahu ka zbrit ajete. Në surën Ahzab, me i eduku sahabët, me i thonë që kur shkoni të pejgamberi, mos reni pa gjumë njerin, mor, ej, dhe në gjysë natës. Nuk bon vakia kjo. Ka zbrit Allah i ajete, fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Allah thotë, dhe ju kur të ushqeheni, e hani darken dreken, mos e zgatni më muhabetet, muhabet, pa ata në pej, e kanë një farfjale shumë të mirë, i thojnë, sikter kafesi. Kur pin kafe, dhe me kjo ngërbuk, ka ardhë kafja, mas kafeve, bismillah, mer iz kadal, se u kripuna. Kafja u kripuna mo. Pejgamberit ka marrë, ata po bojnë muhabet, e pevesin pejgamberin, po kënaqen me to, pej dëshirës, po nuk po e din se janë të e lëndu pejgamberin. Mirë, po me gjithë ato, pejgamberi ka pranu, ai mu dëmtu, po nuk ka pranu, ata me i lëndu, mi thonë, apo qohoni Allah ile. Deri sa Allah Azza wa Jall i ka eduku, sikur se vazhdon ajeti, ku Allah subhanahu wa ta'ala thot, inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum. Kjo e ka dëmtu pejgamberin, bisedat e tepërta, shumëta, të gjata, kanë ardhur musafir s'po din mu qu, kjo e ka dëmtu pejgamberin, Allah thot në Kur'an, fayastahyi minkum. Mirë po pejgamberit ka ardhur mbare pe juve më thon çomni, wallahu la yastahyi min al-haq. Allah thot Allahu nuk tërprohet nga e vërteta. Por ato Allah ka marrë përsipër me e liru pejgamberin se pejgamberi është ngushtu. Edhe ka mbet ky urdhër edhe edukat për muslimanët. Një shembull tjetër që na ndihmon me e kuptu shembuj nga Islami jon, po dhe nga vetë praktika pejgamberit asam dhe porositë e tij, është se ne e dim me fe, me Islamin ton, kur të vjen një musafir, e ke obligim me nderu dhe me i bo ikram këtij musafirit 3 ditë, me majtë të shtëpia, me jep me hongër, me pi 3 ditë. Mas 3 ditëve i thush, kadar rruga mart koft. Mas 3 ditëve me aqel derë, von rruga mart koft. 3 ditë e ke obligim. Mas 3 ditëve rruga mart koft. Se kjo është feja jon. Domthon Islami ka parapas çdo gjë. Që askush mos me qenë i lëndum edhe askush mos me qenë i dëmtum. Po ashtu e kemi edhe një shembull, i cili është shembulli i fundit për me kalu tek momenti i 4,
që tregon kujdesin maksimal të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam përballë një ngjarje shumë provokative. Edhe në një ngjarje shumë provokative, pejgamberi prap ka pas konsiderat e nuk ja ka lëndu ndjenjat këtij njerit i cili e ka provoku pejgamberin dhe musliman në një situatë shumë të pahishme. Të gjithë ju e dini rastin e atij personit i cili ka ardhur në xhamin e pejgamberit Medine, sa ka qenë pejgamberi me shokët e tij në xhami, ty ja mësu fen, ka ardhur, pardon për juve, dhe ka filluar me urinu në xhami. La hawla wala quwwata illa billah. Pejgamberi alayhisalam në xhamin tina me shokët e tij, po ja mëson fen, vjen zotnia, hin në xhami, edhe ja nis me kry urinën në xhami. La ilaha illa Allah. A ka provokim më të madh? Pejgamberi alayhisalam, edhe në këto momente, edhe në këtë provokim shumë të madh, nuk e ka haru virtytin, kujdesin që mos me i lëndu ndjenjat e këtij personi i cili ka qenë me një vetdije, me një edukat të zbet. Çka ka thonë pejgamberi alayhis salam këtij njerit? Inna hadhihi al-masajid la tuslihu li shay'in min hadha al-bawl. Këto xhamia nuk janë bo me urinu. والقذر وإن أسمى شيء بتورينا وإنما هي لذكر الله والصلاة وقراءة القرآن. مير الله يكابو جميعا تنيرزت تبرماندين الله تفعلين نماذين تلتوين قرآن يوم يكريورين. شوكت پیغمبر تاسام ديري سا پیغمبر e ka mësu këtë njeri dhe i ka bo këto fjallë, këtë koment, ata i ka nëzirë shpatat. Si këtë njeri thët që ky burr që ka bo qëtë gjest pahishëm, po pa dije dhe pa qëllim, thët për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, la ambani wala sabbani, as nuk më ka shajt e as nuk më ka tërhek vrejtjen. Vesh më ka kazu që xhamijat nuk janë destinuar për këtë punë. Xhamijat e kanë një rol tjetër. Do thonë, shiqeni vëllezër kujdesin dhe konsideratën e Rasulullahit alayhi salatu wassalam përballë një provokimi që vallahi mëna bo vakineve që do ku bu për atjeri me bo me hinë që tu me bo qas punë qa kish me gjetë pej neve Allah i rahmet bo për ato do më thonë shiqoni njerëzit kur e zbukurojnë dhe e stolisin karakterin e tyre me këtë virtyt, atëra ata në gjendje dhe në momente shumë vështira me pas konsiderat këtë vlerë edhe këtë parim. Elementi 4 të kësaj ligjërate, të mos i lëndojmë ndjenjat e njerëzve të hendikepum. Feja jon, të ndëruar vëzër, na ka mësu që me pas konsiderate dhe kujdes për njerëzit që janë hendikep. Njerëz sakata, njerëz me të meta, që një Rasulullahin a.s. Se po mdoket ka që mdoket nëse zgaboj ka shaqatat. Edhe në Kosovë di që ka hendikosa din, mirë po në Kosovë janë armas lufte, po ka sigurisht me bo me i këqyr një histori, me këqyr ka organizata që janë themelu me imbrojt të drejtat e njerëzve të hendikepum, mos më undia ata në shoqëri të anashkalum, a Muhamedi a.s. e ka formu këtë OEQ para 14 shekujve. Me i ka dhu botës përëndimit, me i ka dhu që Muhammed Mustafaja a.s. para 14 shekujve e ka ngrit zërin që njerëzit që janë me të meta, janë hendikepum, ata mos mundit lëndum edhe të nashkallum shoqëri. Qëç ka thotë Rasulullahi a.s. La të dimun nadhara ila l-megjidhumin. Pejgamberi a.s. thotë, nëse jeni ballafaqur dhe e keni përpara një njeri me të meta, se është më rëndësi çfarë të mete, pejgamberi thotë, mos vazhdoni me këqyr ato vazhdimisht. Se e komplekson ato. Haj, thot more bure, kompani njeri, po t'i fardore që shë kesh interesant. E kesh qështu, aje ka ma kejt, lere e merë telefonin që të fotografi. Pejgamberi, la të dimun nadhara, mos e shiqo gjatë, se kime e boat njeri mundi keq, kime e kompleksu. Allahu Azza e ka sprovuat njeri, a e ka një sprova sakat, është handicap, ti mos e këqyrat atash. Se ti kime e lëndu këtë njeri. Kjo është edukata islame. Një rast tjetër, ju e dini se pejgamberi a.s. në ka mësu që kur e shojmë një njeri që Allah e ka sprovu,
Ne me thonat lutin atë duan, Elhamdulillahi alladhi afana mimma ibtalahu wa faddalani mimma khalaqa kathira. Falënderimet I qofshin Allahut, I cili mua më kurseu prej kësaj sprove që ky njeriu është I sprovuar, dhe Allah Azza wa Jall më mboni prej shumë krijesave, më mboni më kon I kursym, mos me pas këtë sprovë. Është një njeri dverbërt, është një njeri me çfarë do lloj tmete, po kjo dua do të më bëjë kur është një njeri gjunaqçar haram gjit madh, se edhe një njeri që ka rënë gjuna e ka humbur rrugën e drejtë, edhe kjo është provë e madhe. Mirë po, pejgamberi a.s. në ka porositë dhe ka thonë, kur është një njeri që e ka këtë met, këtë lutje me thonë në veti, në heshtje. Nëse ti më pejsat me thonë edhe me Zot madhaj ty bedin çapo thushti, se njerëzit janë largu shumë prej fesë, mirë po, parimi Islam thotë, ti me thonë në vete, mos me nditaj që ti, se me njëre, ja kujton atij që ai është handicap, edhe e lëndon, edhe ai nuk ndihet mirë. Elementi 5 I ligjëratës, në momentet pakëndshme duhet të veprojmë me parimin që po përmendim sonte, kujdes mos me I lëndu të tjerët. Ka njerë të vinë do momentet pakëndshme, I gjindesh në situatë të keqe. Dush me pas kujdes mos me I lëndu ndjenjat e të tjerëve. Ta marrë një shembull dhe kemë me I kuptu ma mirë prej shembullit se për çka konkret po flitet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet, idha ahdatha ahadukum fi salatihi falyakhudh bi anfihi thumma la yansarif. Thot pejgamberi alaihi wasallam, nëse dikush prej juve është namaz, edhe I ndodh që në namaz e prish abdesin. Kjo është momenti pakëndshëm, o situatë jo e mirë. Ti në namaz, xhamia përplot, të prish abdesin. Çfarë kemi bëj tash? Ndoshta ata njerëz që I ki për afër në saf, kanë me kuptuar se kanë me hetuar që ti ke prish abdesin. Pejgamberi alayhis salam për me na nxjerr prej kësaj situate të pakëndshme, na ka jap një këshill. Thot kur ndodh që dikush për juve në namaz dhe ka prish abdesin, le ta kap hundin e tij e pastaj le të del pej safave dhe pej xhamis. Mi u kriju për shtypjen të tjerëve se po del gjak prej hundës. Pejgamberi këtë e ka bëu me të nxjerr ty prej kësaj situate. Se ti për një moment je në një situatë pa lakmueshme. 500 metra në xhami me të prish abdesin namaz nuk ka mbare. So marr kjo është nevojë fiziologjike. Nuk e do normal. Mirë po, mos më konti në siklet, pejgamberi është kujtu për ty me të nxirr prej situatave të palakmueshme. Pejgamberi thotë, le ta kap fundën e tij ose I del gjak dikuj, e thotë, çka I ndodhi? Na çashtë jemi. Shumë shpejt intrigohemi na me intriga, shumë shpejt me ne intrigohemi. Çka pat more ku? Ça Allah ile, ça pat? Ja be, po më do këtë gjak I dol. U kri puna. Kur kush mos bën koment. Me bo mos me jap këtë arsye. Çaj pas ka bo maravakia. Allah ile. Hajt tjerë në telefon. La hawla wala quwwata illa billah. Na nuk duhet nuk duhet me ja leju vetit me pas asin atyre mu intrigu për gjithçka. Njeri duhet mu intrigu vetëm pozitivisht. Jo mu intrigu mu marrë me intriga negativisht. Ishtë ndalë policia para dyqanit filanit. A thu çka u bo? Çka ka gojle çka u bo? Ty çka t'intereson? A mund është ti me ndihmu diçka nëse e ka në I hall? Nëse e merr vesh pse u ndalë policia, a kanë më urit gradat e tua në xhennet? Pse? A keni pa Facebookun? Intrigat e dunjas. Ndash mu intrigu, me intriga, hinati, krejt kimi marrësh. Kush konin e ka shok, kush sa vjet I ka, ku kon këtë vikend, çka ka vesh me filon takimin, filon darken, çka po thot, çka po bën, çfarë muzike pendigon, çfarë parfimi I pëlqen. Asion çto intriga? Tash Allah po ju pyetja, nuk janë intriga këto. Nëse çto janë intriga, unë atëre kam problem me kuptu fjalën intrig. Kom problem me kuptu fjalën intimitet, privatësi, do me pas do sa në që vështidin. Ose munden me ditë do njerëz shumë dveçant edhe shumë pak afër teje. Okej, dynjaja. Ai ka thonë ke dynjan e shet, ka thonë, "Çfarë çfarë salloni e komunë? Ke dynjaja me pati. Çfarë në çëshpi çaj? Çfarë çfarë lule i komunë?" Çto jo na thon. Mos flasim për sende të tjera. Ha? Bot e shfrenume. Bot e shthurur.
Për atë pejgamberi alayhisalam na ka jap një këshill për me dalë prej kësaj situate të palakmueshme. Ose një shembull tjetër, pejgamberi alayhisalam thot, nëse ndodh dikuj me prish namazin duke qenë namaz, me prish namazin duke prish ajrin, konkret, delzo, ndihet në xhami, gazra, atëre pejgamberi alayhisalam thot, pejgamberi ka ndalu me kesh në kësi situate, me keshti në kësi situate, vetëm e vetëm me i pas parasysh, dhe më thonë, me i pas parasysh ndjenjat e këtij personi, sa që Muhammed Mustafaja alayhisalam ka pas konsiderat edhe ndjenjat e fëmijëve. Edhe nuk i ka bo pejgamberi alayhisalam më ndi keq edhe fëmit. Ka qenë një herë Rasulullahi alayhisalam në sejdë, edhe ka ardhur nipi i tij na Hasani e i ka hyrë përmbi. Nuk është çu pejgamberi prej sejdës derisa nuk është dryp nipi i tij na. Edhe u kon imam me xhamat në xhami. Edhe ka ndel këtë xhamati gatë në sejdë. Dhe kur u çu pejgamberi sa masi ka jep selam, është detyru, i obligum me tregu arsyn pse ka ndajt kaq shumë sejdë, dhe ju ka thonë xhamatit, kullu dhalika lam yakun walakin ibni irtahalani. Thot krejt këtë veprim që e kom bo, kom ndajt gjatë në sejdë, nuk ka ndonjë urdhër që ka ardha, apo ndonjë rregull e fes. Mirë po, djali im për nipin e tina, djali as djalis, ai më ka bo dhe spata qef, me aprish qefin. Nuk para gjithë me lëndu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahmeten lil alamin, mëshirë për mbar botrat. Ç'kjo Rasulullah alaihi wasallam, ç'kjo zotnia e dunjas, që ata të cilët nuk e njohin munden me kthy gishtin ka ky. Wallahi ata të cilët e njohin nuk munden me akuzu Muhammed Mustafa alaihi salam, i cili edhe në lidhjen e tij të drejt për drejt me Allahun te baraka ve taala namaz ka pas konsiderat ndjenjen e fëmis. Ka pas konsiderat ndjenjen e fëmis. Elementi i gjashtë dhe i parafundit, do të patjetër të kemi konsiderat për ndjenjat e personave të caktuar. Kjo nuk ka lidhje me ato që i përmendëm, ata të cilët janë handicap. Përpos njerëzve që janë të handicapum, kanë të meta, janë edhe disa njerëz tjerë që kanë një status në shoqëri. Janë edhe një grup tjetër i njerëzve, këta janë grupe të ndryshme, e kanë një pozicion të caktuar në shoqëri. Sikur fjala vjen njerëzit e varfër. Njerëzit e varfër në shoqëri e kanë një status special. Njerëzit e mjerët dopt, edhe këta e kanë një status special. Jetimat e kanë një status special. Gratë e veja e kanë një status special. E kështu me radhë. Islami na porosit edhe përballë çdo në njerëzve me pas një qasje të veçantë. Po i marrim disa shembuj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto hadithet janë të ndryshme që flasin për grupe të caktuara, po që kanë status të veçantë në fe. Që çani vëllezër, çfarë feje kemi? Apo don sociologji, apo don pedagogji, a çka dush ki në fen ton? Veç ne nuk po dim me i klasifiku. E kemi shpesh e marr një shembull. Ne muslimanët, kjo nuk vlen për ne tani këtu, po flas globalisht. Ne muslimanët jemi të smut. A jemi të smut muslimanë sot? A janë të smut muslimanë sot 1 miliard të smut janë? Se mos më konë të smut, do në më konë zotni të dunjas. Derisa sot muslimanët janë të poshtum, janë të smut. Qyre qëfar paradoksi, qëfar çudia është me ne muslimanë? Ne jena të smut, e dim diagnozën, për çka po vujmë, i kemi edhe ilaçet barnatorët, këti kemi, veç s'po kemi forcë me shku me marr ilaçin edhe me përdor mushnosh. Na diagnozën e dim. Se qëre, një njeri që është i smut, e s'din për çka është i smut, kjo problem. Ky smundet mushnosh, pa e marrë vesh, pse është i smut. Ne e dim se jemi smut, e dim për çkafit jemi të smut, cila smundja jonë? Smundja jonë është se ne kemi braktis fejnë Allahut, që ka diagnoza. E kemi braktis fejnë ton, e kemi lënë Kur'anin ton, e kemi lënë krenarin ton, e po shkojmë me lip krenaria tjera. E pat, a i shfrenumi, populli s'ka buk me hongër, a i blen Ferrari. Ish udhëhetësi i Tunisit. Gruaja ti ka ari edhe stolit, argjendit, e ku e di une, 1 tonë e gjys.
që kanë vlerën 60 milion euro. Ka nuk është mundja njerëzit, 9 milion e gjys njerëz në Tunis, 9 milion e gjys banorion, ata kanë problem me kafshat goje, gruaja e të parit ka 1 ton e gjys gur çmushëm. La hawla wala quwwata illa billah. Pasuria e tij është 4-5 miliard dollar. Na jemi të smut. Diagnozën e dim, ilaçat i kena me i marr gratis banatorën, na s'po do na mushnosh. Po s'po do na mushnosh, atëra faktura vjen shtrejt. Vjen shtrejt. Qëre që ka thot pejgamberi a.s. Po i kthehemi pikës të 6 që duhet të kemi kujdes për grupet caktume që kanë status caktum shoqërinë tonë. Thot pejgamberi a.s. Idha ata ahadukum khadimahu bi ta'amin fa in lam yajlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn. Pejgamberi a.s. në këtë hadith flet për një shtresë caktume të shoqërisë që janë shërbëtorët. Në Islami lejon me pas të shërbëtor, me pas një shërbëtorën në shtëpi që ta përgatit ushqimin, që ta pastron shtëpinë, ose një shërbëtor që të kryen obligime edhe shërbime tjera. Pejgamberi alajhissalam po flet për shërbëtorët, rregullat e shërbëtorëve. Çtash këto ditë në Kosovë ka hyrë si duket në fuqi në aplikim ligji për punëtorët. Ka Islami jon, këti kemi krejt. Mos mendoj që na i kemi marrë. Pa ekzistu standardet e BE-s. 40 vjetra, 50 vjet. Pa ekzistu BE-ja. Kjo na po flas para 14 vjeç. Kjo pasuria jon. Po tha, na jemi ty bë konkurrencë, se tash është tregu konkurrencë, vlera. Na kemi vlera më? O BE, na kemi vlera. Po problemi është që na nuk i kemi marketingin e zhvilluar na muslimanët. A u bo ligji, a hinin fuqi ligji me ndalu duhonin. O, hoxalar të 5 para 20 vjetëve, mulla ragibi Allah në gjennet e qoftë, ma i zëshmi ka gjenë. I ka ndalu dohonin për këtë të pamëve në pejen, ka tënë të shkretin e kanë shajte, edhe hoxalar do pushaq, i thashin, o tharanukë. Mulla ragibi, 20 vjetë para BE-s, integrum BE. 20 vjetë para BE-s. Nuk ban me pi duhan dhom vende publike. Njeri kulturum. Pa i shkrete e ka qitë këtë projekt 20 vjetë për para, kërse kanë marrë vesh njerëzit. Kër e qëtë një projekt për para, e hanti, së të marin vesh njerëzit, të bojnë budal, pse e ke qitë para loktit, hala njerëzit së të marin vesh. Qërë një pejgamberi e samë për shërptor, që ka po thotë, qfar regula, po thotë Rasulullahi a.s. Nëse të vjen shërptori yt, e ki shërptore pagun, ta vjen ushqimin ty, ta servën ushqimin në tavolinë, e ti nuk don me i thona, nuk don me ul ato, e drejta e Zotit shtëpisë është mos më ulaj me ty më ngër buk. Pejgamberi thotë, por mos me lëndu ato, mos më lëndu, thotë kërkoja pak, një kafshore, di kafshore, kërkoja pak. Se ajo është që e ka bo ushqimin, e ki në shërftore të shtëpia, ajo gatun për ty. Ajo ta ka bo një pite, e ti e ki që ashtu është një moment, është një situatë e caktume, ose e marrë vesh që ajo nuk kanë buk me ty, kjo në regullo, kjo nuk është. Mirë po, deri sa ajo ta ka bo gati ushqimin, pejgamberi tha, kërkoja pak, një kafshore, dy kafshore. Edukata islame nuk lendi, a i nuk o sklavë. Na e alo ka filma me zezak në Amerikë që ju kanë bo sklavë. Do njerë që po flasin për vlera? Na i dojmë kadal, ju po flitin për vlera, dhe qërët para 40 vjetëve që keni boju. Qërët që që keni trajtu ju njerëzit, ju jeni që keni shpik sklavrim. Atëre muslimant, një sahabe ja ka hi një robit vetë, sklave ka bos. Ja ka hi shuplak, i ka ra pishman. Edhe ka arë të Rasulullahi a.s. thot, femen ka qenë kjo gruja, që ka qenë sklave, thot, ja kom hi shuplak, po i bi pishman, ja Rasulullah. Thot, pëdu ti që ka me bo? Pejgamberi a.s. i ka thonë kësaj sklavës, femër ka qenë në moshtre, i ka thonë, ejnë Allah, ku e ke Zotin? Ku është Allah jytë? Fa eshara ila sema, ka bo me gisht, ka thonë në qelë. I ka thonë, kush jam une? Pyetjen e dytë, i ka thonë kë sklave, ti e Resulullahu a.s. I ka thonë pejgamberit zotnis saj sahabës, thot, a'tiqha fa innaha mu'mina. Liroje, amnestoje, falja jetën se kjo besimtare. Pse ja ka hi shuplak, e ka ndi vetën keq? Robit ki drejtë dhe shuplak me ai, po, do më kom pas të Allahu. Për ato pejgamberi a.s.
na ka porositur përballë shërbëtorëve me pas konsiderat, mos më lëndu ata, sikur e dëgjut hadithin. Ne vëllezër, feja jon ka parime edhe kritere shumë të përpikta. Sa që Islami jon, edhe në momente kur dikush që ka bo një faj, e merr dënimin me shariat, edhe në këto momente duke u ekzekutu dënimi që e merr ai që e meriton dënimin, Islami thot edhe në këto momente do të në pas konsiderat mos me i lëndu ndjenjat e personit i cili po e merr edhe apo po e vun dënimin. Dëgjani shembullin që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka qenë një njeri në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sahabe, shoku i pejgamberit, ka pi alkool shpesh. E ka pas emrin Abdullah ibn Himar radhiyallahu anhu. Sa herë ka pi alkool, ju e dini me shariat, kur një njeri pin alkool, shariati thot duhet me e dënu. Cili është dënimi? Me re, me shkopi. Sa më jep? 40 është. Mirë po, Omeri radiallahu anhu kur u bë halife, ka nisë mu shpeshtu alkooli, e ka rrit pak. 60 ka po. Mirë po, me hadith, mirë po, ka drejt imami me rrit. Imami kur thom, i pari muslimanve. Si preventiv, me i vetëdisu shoqërin, ka drejt. Ama me... Po këti Abdullahit radiallahu anhu, pjakon alkoolin. Po pin perrehin. Një dit, kur e kanë zonë, Khalid ibn Walidi radiallahu anhu, e ka bo një koment. Mirë po këj koment të kon i pa qëllushëm, edhe ja ka lëndu ndjenja këti njeri, ka thonë akhzahu Allah ma akthara ma yu'ta bihi, Zoti e malkoft, po sa shpesh po pinë bre. Khalidi ka reagu me gjelozin islame. Rasulullahu a.s. s'ka mujt me eduru këtë koment, kjo është e tepërt. Pejgamberi a.s. i thonë la yasrib, mos ofendo. Ani pse ju gjunaqar, ani pse po bir raki, nuk ka drejt ajo te ti tash këto me nënçmu, me lëndu. Bilem pejgamberi alayhis salam tani e ka thonë një fjalë shumë të madhe, që kjo fjala pejgamberi alayhis salam për o dal përball kuj, drejtat e kuj pimbron pejgamberi çfarë është. Një njeri të alkoolit bana, për kon pejgamberi u kop me Halidin. Një njeri që është alkooliqar. Shiqani vëllazër, çto hadithe don shumë me na prek ndërgjegjën ton, si po sillemi ne me të tjerë. Pejgamberi po flet për një alkooliqar radiallahu anhu. Sahabës guzojmë ne me fol. Khalidi tha, Allahu e mallkoft, po sa shumë bre po pin bre. Ku? Pedhintes nuk ka pas kur gjoj natë me ta. Pejgamberi tha, kjo e tepër ta. Nuk i drejt kështu. Tash pejgamberi e sam, le që po del në mbrojtje të këtij gjunaqari. Mirë po thot, a e dini ju se Abdullahi është një njeri që Allahun e don këtë njeri dhe ky e don Allahun. Kur i shkoj në vesh Abdullahi të radiallahu anhu ky koment, ertykoj të pejgamberi alayhis salam, tha ja Rasulullah, po ta japi besën në emër të Allahut, kur s'ka me pimo. E preki. Unë ko kanë qenë njeri që mua Allahu më don, edhe unë e dua Allahun. Po nëse unë e dua Allahun edhe Allahu më don, unë për Allahun tem alkoolin, u kry puna. Shtën besimtar të vendosëm, s'ki mund çka me bë muhabet. Me bë sape, qysh u kry, a e don Allahun. Jepja besën Allahut, u kry. Po shiqeni, do të thonë, konsideratën edhe ndjeshmërin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, sa i ndihshëm më kon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe në situata tilla. E kur jemi te kjo çështje, do të patjetër me përmend një hadith i cili pasha Allahun e madhrishëm, po ju them, kur e kom lexu ditën e ejte çet hadith, jam taku mas një 2 orëve me do kolegët mi, me do hoxhallar, e kom nda knatësin time me ata hoxhallar, dhe ky hadith deri sot në këto momente s'mu ka je gati për asnjë moment për mendve një hadith madhështor, një hadith i madh, e që ne nuk kemi pas rastin kur me pa praktikisht këtë hadith, se jetojmë një kohë shumë interesante. Hadithi flet sa rëndësi të madhe ka te Allahu kur gjunaqtarët bojnë gjunahe me marr dënimin. Fjala vjen kur zinaçart, kurvat dhe kurvart, pardon për juve, zhytën në kurvri
nëse janë të pa martum me i marë kaniqin shkopi, nëse janë të martum me i gurzu dejnë vrasje, hajni kur vjedh dhe meriton dënimin me akput dorën, shpifsi kur shpif dhe e prek nderin e grave të ndershme me u godit, kur alkooliqari pin alkool më urra, kësaj i thojnë hudud. Dhe më thonë, sa vlerë të madhe, dëgjani që ka thot pejgamberi e sam. Haddun yu'malu bihi fil ardi khairun lil ahli al ardi min an yamtiru 40 sabahan. Thot nëse një herë qohet në vend një dënim i Allahut, fjala vjen, një hajn ka vjedh, edhe ka ardh vendimi i shariatit se do të më akput dorën. Thot një herë mu respektu që kjo ma mirë është për banorët e tokës se sa 40 ditë resht mi ura shija atyne, ma mirë është kjo. Çka simbolizon shiu? Bereqetin. Ma mirë është me denu një gjunahçar me një denim të shariatit se sa 40 ditë Allahu banorëve të tokës. Jo banorëve që ati vendit ku është një kurvan, a ku është një alkooliqar, a ku është një hajn, po krejt banorët e tokës është ma mirë për ta 40 ditë me rashi. Allah më ja bereqet, ma mirë është një herë më uqu në vend një urdhër i Allahut azza wa jall. A përshën një vlëzër sa rëndësi ka më uqu në vend urdhërat e Allahut. Hadith është i vërtet, e transmeton Ibn Majah, edhe Sheikh Albani e vërteton si hadith të vërtet. Një shembull tjetër për personat e caktuar që kanë një status të caktuar në shoqëri. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka porosit dhe ka thënë: Inni la adkhulu fi s-salati wa ana uridu italataha fa asma'u buka' as-sabiy fa atajawwazu s-salata min ajliha hatta la yashtadda al-amru 'alayha. Thot unë hin namaz, pejgamberi sa thot, unë hin namaz, pejgamberi ku imam, thot dhe du me zgat namazin, du me knu shumë gat. Thot mirë, po kur e dëgjoj vajin e fëmijës vogël, detyrohem me ndërprej namazin ose me shpejtu namazin, mos me bo nanën e ati fëmijës mundi në siklet. Allahu akbar. Allahu akbar. Pejgamberi namaz me Allahu dhul xhelal. Thot po du me zgat namazin, po një fëmijë nisi një sabi po kanë, zemra nanës automatikisht me krismen e parë zonit fëmijës lidhet me njëra. Bilem zemra nënës është më i fuqishëm edhe se, zi që ka i thënë një farë sendit, një farë alarmi, bebi alarma, që është ajo, me qitë në katë para, din, kjo zemoni jo, alhamdulillah, pëse jo, ama Allah azza wa jall ja ka bo nënës një alarm më të fortë në zemër. Nëna është të flejt, dekum në gjumë, fëmija, cinjatet pak më, Allah azza wa jall e qonë me njerë, zemra nënës, me njerë. Pejgamberi nësa mos me ilon nënat, në siklet, pikon fëmija, o lidh nëna në namaz, pejgamberi thot, i jepi përparësi ndjenjave të nonës para namazit. Shëqani vëzër që farë fejet bukur e kemi. Shëqani feja jonë, edhe cikrimet më të vogla, kemi kritere edhe regula. Një hadith tjetër, për një grup tjetër të njerëzve që kanë status special, e kjo hadith flet për të vdekurit. Thot pejgamberi a.s. La të subbu l'amwat, fatu'dha al-ahya, mos i shani të vdekurit se të gjallët munden mu lëndu. Që është farë parimi madh. Hadithi është në përgjithësi, ani pse ky hadith dietarët islam kanë folë për këtë hadith, dhe hadithi ka rregulla dhe ka situata të caktuara. Se pasha Allahun një të bash që i ka rrej shqiptarët sa ka mujtë, i ka shti në burg, i ka qitë pe punës, a do të me i ka zhu këshëkona jo të bashi. Do të me thonë dikush, hoqë, së banë me shajta du të bashin. Mirë po, në përgjithësi, parimi thët, mos i shanit vdekurit, se të gjallë të lëndohen. Familjarët e të në lëndohen? Familjarët e të në lëndohen. Kjo është etika jo në islame. Edhe na, e kënë gjofë filonin, aj, poshtër o konë, aj, pësa ka konë i poshtër, që e shkuti njerë ja këllip këllicën, s'ta ka jap i poshtër. A, do thonë, na, kandari jonë, peshorja jonë është krejt e qërëgullume. Krejt është e qërëgullume. Mirë, po islami jonë kërkan që peshorja jonë me kenë e kuilibrume maksimalisht. Në përpikri. Së mundesh me ashajt dikuj babën, as babgjyshin, sa i ka gjallë, lëndohen. Por pas në rastet që është zakonshme, kur dikuj lejohet me i përmend,
se filoni, vallahi që ata që na i kanë desh gjyshet tona, që ata bitë e komunizmit, që kanë votu me hek Shamin para 50 vjetëve, e me hek Qashafin, e me na i desh gjyshet tona, ata do të me i shajtë dhe do të me i thonë Allah i malkoft. Mirë po, në përgjithësi, hadithin duhet me pas parasysh si kriter dhe si parim. Ose, edhe një shembull, se e di që i kam kalu 60 minuta, mirë po tema është shumë e këndshme, për një status, për një grup tjetër të njerëzve që kanë një status special në shoqëri, qikat e reja të pamartume. Pejgamberi alayhisalam thot, kur shkon dikush edhe e lyp një qik tre, shkon mësiti, nëse vajza hesht nuk fol, pejgamberi thot, vajza po pranon më martu me to, se pejmbarës nuk folin në vajzat e reja. Beqaresha. Dhe vonë pejgamberi alayhisalam e ka ditë halin. Kjo është për ato beqareshat në kohën e pejgamberit alayhisalam. Se beqareshat tona në Facebook e kallzon kënë e ka. Thot, e kom një lidhje. Po inshallah kena beqaresha edhe në zëmonin ton, inshallah ka vajza të reja edhe në zëmonin ton që janë robreshat vërtetat Allahut, e që janë të turpshme. Mirë po pejgamberi alayhisalam ka thonë, heshtja e vajzës beqaresh kur shkojnë mësiti me e lyp, konsiderohet miratim. Kjo është feja jonë. Kështu në ka mësu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë në fund elementi i fundit dhe i shtatë, duhet të jemi të matur dhe të kujdesshëm, dhe kjo vlen për hoxhallarët në veçanti, po edhe për të tjerët në përgjithësi, kur u mësojmë fen të tjerëve. Nuk do të më lëndu njerëzit. E sheh një njeri, unë më ka ndodhur kur kam qenë imam në mesxhit, të majt hutbem e kompani djalë me sa kez ngoj. Para mendoni çfarë kiameti kisha shkaktu me i thonën e pej hutbes atina, o thoj filan, po heke marrë sa kezin marrë Zotit maroft. Para mendoni, audhu billah, nështë ajo fjale jam kish mujt atë njeri me bo kur mos marrë më në xhami. Audhu billah. Por ato, edhe kur fen u amëson të tjerve, kujdes mos ja lëndon ndjenjat. No, se Allah azza jall nuk lejon kërkush më. Gjithkush te Allahu është i barabartë. Jemi të njëjtë Allahu. Vetëm me një send mundemi me dallu, e ajo është devotshmëria. Të gjithë janë të barabartë. Imami Ramazan, ja u zgat taravin xhamatit 5 orë. Haram është për këtë imam. Ai do të më ditë se falet një plak më rëbur që s'mundet me majt avdesin. Sikur ka ndodhur këtë Ramazan, që e lam, një hoq, një nat, nuk o më rëndësi ku ka ndodhë, po në këtë Ramazan ka ndodhë. Së më rëndësi ta që ka ndodhë në peja, s'do të me interesu, po më rëndësi më interesu që çfarë gamimi ndodhë. Ty e falë namazin e natës, mas namazit natës, ja ka gratë dersin. Nuk ka vakti dersit mas namazit natës. Ki nevoj me i thonë një 10 minuta maksimalisht, 5-6 këshilla, i kalon 500 veta ka si fyrat natë. Hej mërhoj, Zotin gjenet qoftë. Ma mërë kjo, po kjo zëllomu mi po. Pse ty të Allah i të ka mundësu me dalë qëtu për para, të ashti mos i maltreton njerëzit. Mos i maltreton njerëzit. Së dhe se ndonë njerëzit për i gjamive, dhe se i kanë dhezë keret, kërë në shku në fura, s'ka sa muna. Subhanallah, pse? Do në thot, duhet kemi konsiderat, mos me i lëndu të tjertë, edhe kur u amësojmë fen të tjerve. Edhe kur u amësojmë fen të tjerve, duhet të kemi konsiderat. Kjo është ajo pikat shkurta çka kemi pas me thonë në lidhje me këtë ligjerat. Allahu na udhëzoft, Allahu na pasuroft, na zbukuroft